Do ju përgjigjem sa më shumë pyetjeve që unë të mundem. Paka shumë dua edhe ju të më njihni sa më mirë. Një nga pyetjet është nga Ramiz Havolli. Përshëndetjen e fakti kam tre pyetje. Pyetja e parë, ndeshjen e radhës kujt ja dedikon? Fitoren, më mirë mendja djalit tënd. Patjetër djalit tim. Nuk besoj se ka gjë më të rëndësishme në këtë jetë se sa fëmia. Edhe kam afërsisht 4 muaj që jam bërë prindër, jam bërë babë. Edhe me si presi ja dedikoj fitoren. Ka ndryshuar jeta. Që ditën që ka linda im ka ndryshuar jeta. Çdo gjë që e bëj vetëm për atë që të siguroj një ardhmë më të mirë. Edhe prandaj do jap shpirtin që t'ia dal edhe t'i bëj jetën sa më të lehtë. Pyetja e dytë është, nëse një ditë do të kërkohet të boksosh për Kosovën ose Shqipërinë, cilin shtet do boksoje më qef? Apo nuk do e ndroje shtetin e të cilin je tani? Përshëndetje, besoj se Shqipëri, Kosovë, kudo që ka shqiptar, ne jemi një. Kemi një gjak, edhe një tradit, një mendje edhe çdo gjë. Nuk besoj se kemi dy shtete, për mua është një shtet, jemi Shqipëria e madhe, edhe për mua një flamur është, flamuri kuqezi, për flamurin që kanë luftuar edhe të parët tanë. Jam krenar, për mua Kosova është Shqipëria, Shqipëria është Kosovë, jemi një. Edhe pyetja e tretë është, kur mendon që do ta lësh boksin? Dash zoti, kam dëshirë ta përfundoj karrierën kur të jem 34-35 vjeç. Dash zoti, më shkojnë gjërat siç i kam planifikuar. Kur nuk e diet. Një pyetje tjetër. Durim Zhupani. Përshëndetje vëlla. Pash në kontratën e fundit që bëre me televizionin Sky, një nga sponsorat ishte edhe Bet, një firmë bastësh. Presim nga ty ndonjë ndeshje të shitur, apo në rast humbje do ta pranosh humbin e do flash si burr sepse në lojë ka humbës e fitore. Nuk e kuptova shumë pyetjen, por më pëlqeri puna e pyetja e që më pyeti. A do e shesësh në ndeshjen, ju garantoj diçka edhe ju garantoj me jetën time. Kush më njeh e një fëmijë se çfarë person jam. Ju premtoj që kur në jetën time për çfarë lloj shifër e për çfarë lloj shpërblimi nuk kam vërtet dashur një ndeshje. Pranoj të rri pa ndjenja në ring e mos shoh se çfarë ndodh, se sa ta shes një ndeshje. Jam krenar për veten time, jam krenar për familjen time, jam krenar për popullin tim, edhe kur në jetën time nuk kam për të shitur jo ndeshje, por as dhe një lloj gjeje çfarë më prezanton mua edhe më reprezanton mua, familjen time edhe popullin tim. Jam krenar që jam shqiptar e do jap shpirtin për ta ngritur flamurin ton sa më lart në boksin profesionist. Një pyetje tjetër është, në radh të parë do të dhënë zoti shëndet dhe lumturi bashkë familjarisht. Ëndra ime është të shikoj flamurin shqiptar të valvitet në Los Angeles këtu në Amerikë. Dhe faleminderit që po na bën krenar ne shqiptarët, nuk është e lehtë. E kuptoj, por do uroj suksese në ëndrrën tënde, disiplinë, kurajë, respekt vetvetes. Përshëndetje kampion. Përshëndetje edhe ty vëlla. Them vërtetën, e kam mendur që të boksoj në Amerikë edhe ta ngrej flamurin ton sa më lart. E di që kam shumë përkras në Amerikë, më kanë dërguar me mira mesazhe edhe me zi pres të zhvilloj një ndeshje atje. Shpresoj edhe ju premtoj që së shpejti do vijë në Amerikë. Siç e the, do shumë vullnet edhe shumë kurajë për të vazhduar një sport si boksi, por për mua sport boksi është jetë. Edhe derisa të arrij qëllimin nuk do ndalem. Ju përshëndes. Safe Avdyl. O Florian, pse ju kthem vetëm VIP-a me përgjigje në komente? Kurse në të thjeshtë as nuk e pëlqejnë si koment, të paktën apo dhe tim pas interesit. O Allah, them vërtetën, nuk kam dallim, as nuk i dalloj dot se kush është VIP edhe se kush është njeri i thjesht. Për mua janë gjithë thjesht, edhe asu nuk e quaj veten VIP. I përgjigjem çfarëdo lloj komenti që unë shoh edhe çfarëdo lloj komenti që unë mendoj që është i saktë. Qofse i lexon postimet e mia, edhe ke kohë që më ndjek do shohësh që postoj, mundohem të përgjigjem sa më shumë. Një pyetje tjetër është,
O kampion, çfarë të frymëzoj që ju futet këtij sporti? Respekte. Them vërtetën, besoj ka qenë shkruajtur, kam që kam filluar sportet luftarake që në moshën 12 vjeç ku kam filluar kickboxing, po ka qenë rrugtimi im ka qenë shkruajtur. Më ka frymëzuar Muhammad Aliu si fillimisht si boksier që ka qenë edhe Tyson. Por e kam nisur fare rastësisht, kam qenë futbollist. Dhe shajta brove njërë, po prej ditës që vesha dorezat për erë të parë, nuk i lash kur me. Qa pozicion nësi e futbol? Pozicion im në futbol ishta sulm, kraun e djath. How many hours do you train a day and how many days per week? I train around 5 to 6 hours every day and around 6 days every week. Ato të shojmë ndryshimin e ring nga ndrimi i trajnerit. Po punoj në shumë gjera tjera, në shumë gjera të reja, po punoj më shumë në balance, më shumë në goditjet e forta, edhe shpresoj se keni për të bërë shumë ndryshime në lojën tim, në ndeshën time të radhës. Prandaj kam ardhur për të përgatitur në Sheffield, kam 3 muaj afërsisht, kam ardhur bashkë me nusën, bashkë me djalin, edhe me zi e pres ndeshën, me 2 prill. Ergen Dzenka. Si ndihesh tani që ke kampionin në shtëpi? A je më i fortë se kur? Tani që kam kampionin në shtëpi, më duket vetja im pa mposhtur. Më ka dhënë shumë vullnet. Edhe kam akoma më shumë forcë të boksoj edhe të stërvitem akoma më fort.